Viti 2011 shënon 80 vjetorin e poetit Dritoro Agullit, të Orfeut ton Devollit, vepra madhështore e të cilit ka shënuar kohën tonë. Ndërkaq, vargu i tij poetik është bërë adhurim gjithpopullor, siç është vargu poetik i Karsambergut për amerikanët, i Sergei Eseninit për rusët, i Rabindranath Tagores për indianët, dhe si qërë vargu poetik i Federico Garcia Lorcas për spanjollët. Me këtë rast, vizituam shtëpin e Dritoro Agullit në Tiranë dhe ndërko filluam kuvendimin, duke trajtuar sintagmën se rrugtimi jetësor i një krijuesi është rrugtim në përgjemba drejtyjeve, si që do të thoshte filosofi antik romak Seneca, ad astra per aspera. Edhe unë nuk e kam pasur jetën aqtë lehtë. Unë kam liruar tokën që kur kam qenë 8, 9 edhe 10 vjetë. Po me parmende e kisha shumë vështirë, se ka një parmende të mbash me dorë. Me pluk, ne në Devolli thoshim domaluk, me dy duar që ka, është edhe prej qeliku, ajo, me atë lërohet kolaj, se ngull në tokë dhe ecën qëtë në atë. Vështirësia me madhe ishte në këthim, që do t'i këthenje qëtë. Pasaj unë shkova në shkollë në unike, në Bilishtë, do më 15 km larkë fshatit. Me një shokun tim të ndit një shkollën unike që quaj. Unike qytetare. Pas shkollës fillore vinte ajo. Ate ishte rrugë shumë e gjatë, e vështirë. Dëborë binte shumë. Edhe njëherë në dollën edhe ujqit. Unë kam shkruar një tregim për këtë, tregim jetësor, të vogël. Dhe atje ku në dollën ujqit, quhej Dëmbravë. Dhe atje hip me një në një lisë, që ishte një tufë me ujqish, që mos në hanin, se do të në hanin për pak. Erdhë gjatarët, dhe shpëtuam ne, mirë po, gjatarët, në vënd që të vristin uqit e mëdhenjë, që ashtu vran një uqit të vogël. Uqit të vogël, do më klysh ujku. A ju deshtëllon të meni se mos në hante. Dhe mua më ka ardhur shumë keqë për atë ujkë, se thashtë tjurë, dhe i thashtë atyre, po ju, dhe e vratë të këtë të gjorë, të vrisin dhe të të madhen, që u dhikte këtë. E kështu e shkrojta, kjo është nga jeta, e shkrojta. Këtu e morë gabim kërë botova unë, këtë gjë, ideologik, do më thënë i sanë që, do më thënë e bënë si metaforë, jo e që ti deshe të, e ke kuptimin që duhet ne të rëzojmë ata që janë në krye, jo këta të veqlit fare që janë si në punës. Edhe undalua si liber, quaj zhurma errave dikurshme. Jo, doli në qarkullim, por me njerë pasaj u në undalua si i tilë. Libri parë që më është ndaluar ishte kë. Kështu që jeta ishte tepër e vështirë për të bërë diçka. Po, unë kam qenë bashkë me një shokun tim nga fshati, a ishte pak më madhë se unë. Edhe u kujdesua mjaftë për mua. Unë e ndimonja në mësime se
edhe shkollën fillore nuk e kishte mbaruar. Po mori një dëftese kështu edhe. Kështu që unë rinja vonë natën duke mësuar atë. Dhe mirë po me kandile dhe me gjitha këto, me lampë. Me gjitha të ishte jetë me gëzuar, se sa mos kishe njeri fare. Më mirë të mundohesh që të ndimosh diçka, se sa t'jesh vetë dhe të jesh i me gjitha të mirat i lumtur. Po s'pate një kratë ngrohtë, nuk është gjë fare. Unë në Bilisht, që u bëra këy në qytet, kisha dhe halën time, në më të motërën e babajt. Mirë po ata ishin shumë njerës, jeton të hala bashkë me ato vëlezërit e të shoqit. Dhe nuk më pranuan mu atje, se deshatrinja atje. Pasaj gjetëm një grua kështu të vehe, Havaj që anin atë. Ajo u kujdesua, për ne nuk kërkon të asgjë. Në konstatimin se intelektuali i vërtet në Evropë e pëlqen muzikën e baut, pikturën kineze dhe poezin japoneze haiku, poeti përgjigjet. Kjo mua nga nuhatja, me që kam edhe hundën e madhe në përgjithsi. Unë po t'i heqë syzet e kam shumë të madhe hundën. Nga nuhatja ime, këta janë snob, apo jo. Se unë mund të mos i pëlqej ata. Por, për t'i ditur, duhet i di një intelektual. Mua nuk fjalla vjen hajket edhe tanket të japonezëve. Më pëlqejnë t'i lexoj. Bile edhe kam bërë prova që kam shkruar. Kam shkruar tanke, okej, janë hoket. Por nga ato shumë pak njerës në botë mundet që të, si pas mendimi tim, mundet që të përfitojnë aqë shumë sa aqë mund të përfitojnë. Fjalla vjen nga, si të them unë, nga Bajroni, apo Homeri, apo Shakespeare, por edhe nga të tjerë që janë prozatorët famshëm, nga edhe të shoqmit janë edhe të shoqmit Nobel, po edhe të tjerë mund të përfitojnë dhe të rinë me ditë tëra duke lexuar fjalë vjen Hemingway. Apo jo. Po mundet edhe Saramagon, apo jo. Kishë një tjetër botë. Si thot ai në ato shënimet e tij, se ti i mban mend më shumë, që i ati ti kur vdiq, para se të diste, përqafoj gjithë pëmët e kopshtit. I përqafoj këto pëmët. Mua më pëlqejnë më shumë këto, që këj përqafoj pëmët. Se sa do të gjej një hokë, okeja që është me tri. Se tanku është me
6. A me 5 vargje. Kështu që ato intelektuali, jo intelektuali, po artisti, duhet i di. Por jo se të varet pas tyre. Shiko, si ishtë puna. Në Itali, lindi proza shumë vonë. Proza, romani edhe këto. Kur në Evropë kishte lindur më herët. Poet kishte shumë. Dhe një nga arsyet pse u anua kjo, se gjithë shkrimtarët edhe prozatorët, ata poetët e gjithë, u morën me Dante. Dante është i madh, me Dante, të rrim pranë Dantes, të shkruajmë si Dante, e të bëjnë edhe i lanë më njanë këto të tjerat. Apo, kur besh kësu, besh snop, dhe gjdo e mirë, që është ka edhe një celul të keqë, mos temi celul, po një më të madhe, një int, int. Më tha një mua li podrime, mua po drejtoj për s'ka bërë poezi për Kosovën, edhe bërë një cikrë kërë, sa cikrë kam botuar unë, me i shnim. Edhe i më interesante është që mbreti lirë kishte tre vajza, po dy e trathuan, po kordelja e vogël që s'mburë i sa do dhe baban, ajo që e vërtetë, kordelja e vogël, që e kam shkëtruar më dhe. Fush Kosovë. Ah, të çlirohej vetëm me vjersha Kosova. Unë e çliroja i pari, mua lavdia më ndriste të parit. Me shpatën e vargut, si pjepra do prisja gjokse dhe koka, dhe flamurin lartë do të ngria si malet e sharit. Ti qeshte e Kosovës vetëm nga vjershat, liria dhe fati, unë do beja me vargun kërdinë e hatanë. Në fushë Kosovë zdo vritej vetëm Sultan Murati, do vriteshin 14 sultana. Ti qeshte Kosovës vetëm nga vjershat liria dhe fati. Ndërko, e pyta dritërojnë që na qartësoje mendimin e ti se pa Kosovë nuk ka Shqipëri. Unë besoj që në botë nuk ka fëmijë që ta dojë nenën e ti në bazë të fustanit që ka veshur. Një fëmijë edhe reckaman e tjetë e jema, e grisur, me fustan të grisur, e me kështu, ajo fëmija kësaj i vete, këte e do, i duket si kur kjo është veshur me perla, sa to që është letë kamane, krejtësisht. Dashuria për vendin tent, por jo për vendin zyrtar me kufira, se ajo është si një robe e prerën që do t'ja japësh një tjetri, apo kaq më duhet mua për të bërë një kostum, kaq robe merre ti, edhe mbaje. Mirë po këtu, është si ajo fëmije,
që thash. Nuk ka njeri këtej nga Shqipëria zyrtare që të mos përgjërohet edhe të mos e dojë Kosovën. Pse? Sepse pa Kosovën nuk ka Shqipëri. Nuk është ky vend, ky që kemi ne. Gjithë edhe luftrat e fundit që janë bërë në 99 në ato, po edhe në luftrat e mëparshme, kur Ismail Qemali ngriti flamurin në Vlorë, nuk ishin vetëm ata të shqiptarët e Shqipërisë kështu zyrtare. Apo jo. Ako ma si që të bëra jo, se në 13-ën u bë, po më 12-ën të azemën e. Erdhë gjitha ta nga Kosova, i Sabuletini me tjerët Kosovarë për të ngritur flamurin në Vlorë. Edhe në luftrat e tjera, janë në luftën 99. Pa Kosovën, nuk ishte Shqipëri. Nuk. Ishte një Shqipëri e qalë. Dëmën që qalonte, një kembe kishte të prerë, apo një kra. Nuk ishte Shqipëri e plotë, që themin. Leta thonë ata, dëmë serbe, qeshë tjetër që duan Shqipërinë e madhe, ne duam Shqipërinë si që ishte në histori. Shqipërinë e plotë, apo jo, me dy kempë. Shqipërinë e vërtetë. Edhe një kra. Si që ka qenë, do tjetë, si këndonë atë këngën. Seleni këta pjetë, a gjika luci, kemi një shok ne që këndon një këngë, që shëksu, Seleni këta pjetë si që ka qenë do tjetë, do më thënë do dhe të tira, nuk e ka vetë më atje. Edhe, nëse kjo është për shaka, shu që nuk mundet të jetë Shqipëri, tamam. Një njerë është ke hapsira më të mëdha, si vend. Po tjetër edhe për drejtimin e kësa Shqipërie, për udhëheqësit e për këto. Nga kjo hapsire e madhe, ke mundësi të zgjedhësh udhëheqës, ministra, apo më të menqëm. Deputet më të menqëm, se do të seleksionosh nga 28.000 km katërore që është Shqipëria zyrtare, dhe Shqipëria për te i drinit është 10.500 apo sa km katërore. Ta shi ka shqiptarë që martohen në Belgjikë, jo të mos martohen në Kosovë. Edhe ka plotë Kosovarë që, apo këtej, jo shqiptarë, Shkodrane ose Korçare që janë martuar, andej nga jo Krahinë. Edhe Skrapari? Tjetër, edhe nga Skrapari bile ka që janë martuar nga Prizreni, apo Gjakova, apo këto të tjerat. Do më thënë, pa Kosovën, Shqipëria mbetet cunge, mbetet një vënd i vockel, këshu një vënd që gjithmonë do të akuzohet
që Shqipëria dhe e këtush me përtej Kosovën, po bëjnë në marzira se po ndrojnë, se kanë ngritur një laborator që po i merë një serbëve të organet e prënshme për ti zëvënsuar, për ti... Si që akuzojnë faqin, tani? Si që akuzojnë tani. Do më që janë marzi se në atë shtëpi të malësorit, të matit, shtëpia e verdhe, që i thonë, atje nuk transplantohen ato të lopëve, jo të njerëzve, që ta keshë. Do më thënë është një trillim, kështu vetëm për të bërë bujë që ja dhe shqiptarët. Shqiptarët do e mos nuk do rini në... Indiferent. Indiferent, ndaj shqiptarëve, se do të përpishqin edhe ata. Ne këtu, atërin kishin plot kosovarë që rinin. Do më që rinin këtu në shtëpi, se ne ishim pak atërin, ta që jemi 7 veta. Po isha unë dhe grueja, se djali edhe Ana e vogël. Edhe ata vinin, flinin këtu, një ajepnim qelsin që kur semi ne hape një vetë. Ka edhe Alipodrimja dhe Azemshkreli. Azemshkreli, Alipodrimja, 10 ditë kanë fjetur këtu në këtë shpi. Edhe me polemika me gjitha që isha. Unë isha me pikë pamje socialiste, ata me tjera, edhe bënim polemikat të tila miqësora, se s'kishte polemika të tila. Bile unë qeshnja, i thoshe mëre, vagabondë, po ju të ashtë që nuk vajten të kë një demokrat, të që ishte, po erdhe të një socialistë në të këtë gjëpi. Edhe ata qeshin. Një ja për... Ibrahim, pasaj... Në atë kohë, në 92-shin, apo kur erdhe ishë në 92-shin, bashkë me... Po di gardin e ti që ishte? Po di gardin, po edhe Ali Aliu. Jo, Ali Aliu ishte. Ali Aliu ishte edhe Bujar Bukoshi. Edhe Bujar Bukoshi. Bujar Bukoshi. Edhe erdhe këtu. Erdhe në fillim, nga një kafe, kështu nga një. Ashtu e tha ta që, po ku do shkoni? Po do të takojmë Ramiz Alin, tha dhe Sali Berish. Jemi të ftuar. Ramiz Ali atërën ishë president, dhe jemi eftuar nga ta. Po ne ju kemi përgatitur, darkën të hamë këtu, dhe shkini që vini gjerëndej. Po jo më përna kanë eftuar atatë. E shkuon, kur në mes të natës, telefonojnë këtu. Nga ora 8, da, nga. Telefonojnë, edhe sa dhja i thotë që. Qërë, po mund të vijë mande nga ju, po si më hajdeni? I tha kjo, hajdeni, se s'kishte, ishte vështira. Hajdeni, i tha. Dhe ata erdhe. Po, mishë janë i, thash, të shkotërës. Edhe erdhe këtu. Po që bënim? Të pim nga një, se ju u kënajtë me presidentin që ishte Ramizi, i thash. Me Sali Berishën të opozitës. Ta shi, ja t'ja tregoj unë pasaj se bëhet. E këto gjerat, si... Jo më ne do hamë, tha, se u ngatruan ata të dy dhe asë njeri nuk në dha darkë. Nuk në dha darkë. E po mërë, restorantet e hoteleve nuk, se ata kishin në të thomat e hoteleve, po nuk kishin se ishte varfëri, ishin byllur pasaj. Jore kemi ne se e menduam, i thamë,
këtë gjë që mund të ndodhë një gjë tillë. Se dyshim mendjen duhet të averë njëriu. Se ajo kohë ishtë, në dhjetë dhe dyshim këtu ishtë e hu. Edhe kjo i nëzori ato që kishë që mendon të që të mundet të ashtu, hengërëm, këtu mishanije, patate, dregjitë, si qishë, rakije, këto të gjitha gjërat ishin. Edhe dhe i në tha, bëm mua betë deri mbas mezit natës, e fundit do jetë kur ne të bashkojemi. Drinin të kalojmë bashkë, dhe të udhëtojmë bashkë dhe të bëjmë edhe hidrocentralet të tjera në Atan. Kjo është e fundit. Dhe atëheren pasaj s'ka burgjët në poshtë. Do me jetë e fundit, ultima volta, gjithë, apo e? Absolutisht. Kështu mendoj unë. Edhe ajo është rilindasit e kanë pasur endër, por edhe ne më merë mendja edhe unë që jam 79 vjetë do të arri, që do të bashkohet. Nuk aja bashkohet Evropa, jo më të bashkohet mjenet. Këtus do jem larguar në tokë i tretur si të tjerët, në kafenene preferuar nuk do më njohin kamarjerët. Dhe në për udhët ku kam ecur, zdo ndihet kolla i me thatë, mbi varin tim dori i heshtur, një qiparis si murkin gratë. Ti do të rishtohesh atëherë, se zdo më kesh në dhomë gjallë, dhe kur në gjam të fryje erë, do qash me erën dal nga dalë. Po kur të jesh mërzitur shumë, në raft të librave kërkom, atje do jem i fshehur unë, në ndonjë fjalë, ndonjë shkronjë. Mjafton që librin pak të heqesh, dhe unë do zbres, do vi pas teje, ti si dikur me mal do qeshesh si një blerim pas një rëkeje. Të vëzhdojmë kursin e pianos. A gjysh? Në. Ishtë që të shohim të mirë, që se ecin mirë. E? Se kjo? Do. Kjo është me zhe, edhe me zhe. Se na po pësitojmë, tash me bisedojmë. Tash i la foset. Kështu që kë... E? Kam bërdi një dosje tash i. Një ke bërë dosjen atje të kërë në shpilë. Ka një dosje të madhe atje. Po, atë... Dosjen e kam ledhon, urlës e i gjejon. Ja gjyshin me cigare, si që rrimë. Qenë ka një vizatim, një bukur, një toke shumë, shumë, shumë. Ipër moderne. Po, me në vërtet ultra moderne. Ultra moderne, i bëjtë. Edhe gjyshin e tha që i po qenë pak të shkullja punojnë edhe karikaturat, apo jo? Po, po. Kërë në atyre qenë dhe po. Ja një vjersh nga... Këto vizatimin që e kisha bërë në kurs. Po, nëna. Këto vjersh e i kam bërë para luftës. Po, po, kanë që në jo. Balada e tre të rënëve. Me dhentë këtheheshin nga mali tre Kosovarë. Uzu në pritë serbet në gjunjët e sharit, te kera fletët e vyshkura hiqte grykave zvarë, te këvërshëllenin fijet e hola të barit, i vranë e qirinjë suvunë të ndezur në darkë, në vendin kuranë tek blegërinin dhentë, i frynë serbet qirintë me gojë të kacekëve në farkë, i shuan mos dukeshin të renët
e shenjtë. Po dhentë gjuhët e tyre me erën e barit, i nxirnin si flakë qiriri me krye drejt qiejve dhe qanin me blegrima në gjunjët e sharit. Tek hena të renëve u qepte qefinët me fijet e reve, ndërsa hutini vajtonte në degën me gunga të qarit. Drejtora Golli është shkrimtar i çmuar, i rëndësishëm, i popularizuar dhe i dashur në letërsinë shqipe dhe në jetën shqiptare në përgjithësi, edhe për shkak të gjuhës së tij, stilit të tij, frazeologjisë të tij. Ta lexosh Drejtora Gollin, të bisedosh me Drejtora Gollin, do të thotë të dëgjosh gjuhën e popullit, frazeologjinë e popullit, stilin e popullit, leksikun e popullit, të perceptosh, të përjetosh ndjenjat e mendimet e popullit. As kush më mirë se ka qitur në veprën e vetë, se ka realizuar në veprën e vetë si Drejtora Golli, gjuhën, shprehjen, frazeologjinë, mençurinë e popullit, ndjenja e popullit, mendimi i popullit, botëkuptimi i popullit, perceptimi jetës i botës i popullit është paraqitur me gjuhën më të dëshruar, më të bukur, popullore në krimtarinë e tij. Qëndron mirë në krimtarinë e tij, sidomos në poezinë e tij, ne dëgjojmë zërin e poetëve të mëdhej kombëtar, e figurave të mëdha letrare, sidomos poetike kombëtare. Dëgjojmë zërin, shikojmë, shohim, perceptojmë ndjenjat e Naimit, Çajupit, Nolit, Lazgushit, Migjenit, Mjedës. Është një shkrimtar i cili në mënyrën më kreative, një poet i cili në mënyrën më krijuese e vazhdon traditën poetike kombëtare. Arsye tjetër pse Drejtori është aq i çmuar prej studiozve të tërsisë dhe një kosi shta që dashur prej lezuozve është edhe humori i ti. Është njeri prej shkrimtarve të rallë në veprin e cilit është i përmbajtur një humor shumë shlirues. Humori, gazi, qeshja, kryon barazimes njerëzve. Barazimes njerëzve është një disponim shlirues, prandaj njerëzit e duan humorin, e dishrojnë humorin dhe i duan ata që i bëjnë të qeshin. Humori në krimtarinë e Drejtora Agollit e bën këtë krimtari të përjetshme, nuk e lën të vjetrohet, e bën të gjithmonshme, është një vlerë e veçantë për mbajtur në te. Ti isha piktor si që jeti, dhe bëja një portret të madhë të Drejtora Agollit dhe rrëth kokës e ti do bëja një valle me një numër prej, ta them, 9 valtarësh, për të shprehur kështu lidhjën e jashtëzakonshme krijuese të Drejtora Gollit me traditën tonë letrare e kulturore, me traditën tonë mençurinë, ndjenjat e popullit në përgjithësi. Kur të vdes, nuk do të varrosem në vendlindje dhe në këto me trup, se do të lej një amanet që të digjem e të hidhe në lumin devol këto, hirje dhe këto. Sepse po të varosem, kam frikë se mbi kockat e mia do të dhjesën grekritë.